Autoritetet greke kanë nisur një operacion policor për identifikimin dhe arrestimin e autorëve të plagosjes së regjistruar të shtunën në zonën Gazi në Athinë. Sipas policisë greke, ngjarja ndodhi në orët e para të mëngjesit të së shtunës, pas një sherri banal mes autorëve dhe tre të plagosurve. Të njëjtat burime bëjnë me dije se ka qenë një shpull, ajo e cila ka çuar në përplasjen me armë, ku mbetën të plagosur tre persona, dy prej të cilëve vëllezër. Të plagosurit ndodhen në gjendje të rëndë në një spital të kryeqytetit Helen. Një kamerë sigurie ka fiksuar momentin e përleshjes, ku duket momenti që autori shtin mbi viktimat. Sipas autoriteteve helene, nga verifikimet paraprake të kamerave të sigurisë dhe verifikimet e targës automjetit të autorëve, janë shpallur në kërkim dy të dyshuar, njëri prej të cilëve dyshohet të jetë shtetas shqiptar, anëtar i një organizate të quajtur Lions, por ende nuk bëhet e ditur nëse të dyshuarit kanë lidhje ose jo me ngjarjen. Policia greke bën me dije se shqiptari i shpallur në kërkim për ngjarjen e së shtunës ishte në kërkim edhe për një ngjarje tjetër të ndodhur 9 muaj më parë, ato të ekzekutimit të shtetasit shqiptar, Pëllumb Islami, në vendin e quajtur Neo Iraklio.